Ministri i Brendshëm Gjerman Hans-Peter Friedrich kërkon mbikëqyrje më të rrept të hyrje daljeve brenda zonës Schengen, sikur qëndrimi në Gjermani e në vendet të tjera të bashkimit Europian. A i hodhi idenë e krijimit të një regjistri qëndror për të gjitha lëvizjet në teritorin e Unionit e në këmbim regjimi vizave me Gjermanin mund të hiqej për një numër vendesh. Rasti më i fundit që i dha një shtys të fort këtij qëndrimi është ai një islamisti të klasifikuar si radikal, Mohamed Arifi, i cili arriti të hyjë në Gjermani edhe pse e kishte të ndaluar. Numri i hyrjeve të paligjshme në territorin gjerman është rritur me 18% në krahasim me vitin e kaluar, për të arritur shifrën e 21.000 rasteve. Këtyre ushtohen edhe rreth 5.000 raste në të cilat leja e qëndrimit prej 3 muajsh në Gjermani shkelet në heshtje pa të drejtë nga udhëtarët në Republikën Federale. Për të gjitha këto raste, duket se mungon një sistem alarmi apo sinjalizimi.